تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، e gjithë lavdia i takon vetëm Allahut, atë lavdrojmë dhe i shprehim lavdi, prej ti kërkojmë dimë dhe prej ti kërkojmë falje, kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga keqja e vetes sonë dhe nga të këqija të veprave tona. Kë udhëzon Allahu s'ka kush e devion, dhe kë devion Allahu s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Selavatet dhe selamet të shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Matej, o Zoti ynë, ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet. Ne nuk dimë asgjë pas asaj që na ke mësuar ti. Në të vërtetë ti je i gjithdituri i urtë. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi dhe na shto diturinë. Na përmirëso gjendjen tonë të rësi dhe mos na lër të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Vazdojmë me leximin e librit Diturit e Kuranit të autorit Shejhut eminent, Imam Abdurrahman ibn Nasir al-Si'di, Allahu e mëshirov dhe e falt atë dhe të gjithë djetarët e umetit. Allahu na falt ne, prindrit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Vazdojmë në kapitullin ose temën tjetër, dhe më thëmë prej temave të grupit të dy, të trejt të diturive të Kuranit që i ka përmendur autorin këtë liber, që janë, që është kapitulli Gjihadit dhe çka ka të bëjë me të. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala abdillahi wa rasulihi, nabijina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, wallah, na falni shejhun ton dhe të gjithë muslimanët. Mëtej, djetari kolosal, Shej Abdurrahman ibn Nasir al-Si'di, Allahu e më shiroft, në librin e ti diturit e Kuranit, ka thënë: normat e gjihadit dhe qka të bëj me të. Në librin e Allahut ka shumë ajete të cilat kanë lidhje me gjihadin. Në këto ajete urdhërohet për gjihad, nxitet për të, sqarohet vlera e ti, sqarohet vlera, plotësimi, shpërblimi i madh dhe shkallët e larta të njerëzve të ti dhe përmendën frytet e ti të bukura. Në shumë ajete, gjithashtu, ndalohet e kundërta, sqarohet se ata që nuk e zbatojnë atë, kur e kanë obligim, kanë mangësi të madhe dhe dënime në dynja dhe në ahiret. Në shumë ajete, përmendet se lëmoshat dhe shpenzimet për të janë të shumë fishuara dhe se kjo është gjihadi më i madh. Pra tani, jemi të pjesa e tretë e diturive të Kuranit që ka të bëjë me normat ligjore dhe dispozitat e shëriatit, të cilat nxiren nga libri i madhërisëm i Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Si që dihet, më thënë, pasi kemi folur për qështjet ose diturit e besimit të uhidit dhe diturit që kanë të bëjnë me moralin, më thënë, këtu temat që kanë të bëjnë me normat e shëriatit. Dhe këto janë diturit të cilat i studion shkenca e fikhut. Më thënë, kumsohen temat për normat, normat ligjore, dhe më thënë, në shëriat. Dhe temat e para në këto dituri janë temat e adhurimeve. Dhe folëm për namazin, për pastërtin, para prakisht, namazin, zekatin, agjerimin dhe haxhin, edhe çështjet e kurbaneve. Dhe tani autori rahimahullah e ka përmendur në vijim temën e xhihadit, që është sipas librave të fikhut në mëdhebin Hanbali. Do të thonë, pasi shumica e dietarëve të fikhut përmendin pas normave të ibadeteve, pasi përmendin këto shtyllat e islamit, do të thonë ibadetet,
Pastaj përmendin kapitullin e shitblerjeve, mirëpo te librat e fikhut Hanbeli, më thonë përmendet pas temave të ibadeteve, me njëherë me radhë vjen tema e gjihadit. Se gjithashtu edhe gjihadi është një prej ibadeteve dhe është ibadet madhështor. Dhe më thonë prandaj edhe kanë lidhur me këto temat e ibadeteve. Kurse pastaj çështje tjera të ligjeve dhe normave të shëriatit, janë që s'kanë të bojnë pastër vetëm me ibadetin. Dhe më thonë kanë çështje tjera. Dhe gjihadi pra pasi përmendëm se është një prej ibadeteve, pa dyshim se ka vlerë të madhe, edhe shpërblim të madhe. Edhe kjo është përmendur në librin Allahut, si ka thonë këtu autorin, librin Allahut ka shumë ajete të cilat kanë lidhje me gjihadin. Me që libri, ky libër, dëmë thënë, diturit e Kuranit, është që kanë zirët prej Kuranit. Pra nuk fletë nimëci për të gjitha argumentet, prej sunetit, fjalët e sahabeve, për shembull fjalët e dietarëve. Qëllimi është çka përfitojmë nga Kurani. Dhe një prej këtyre që i përfitojmë, domethënë, janë këto ajete që e përmendin xhihadin. Dhe ajetet që e përmendin xhihadin do ta shohim tash këtu. Domethënë janë ajete që e tregojnë vlerën e tij, edhe rëndësinë e tij. Edhe kjo është hyrje në secilën çështje ku përmendet, në secilën çështje të fesë. Njerë përmendet vlera, rëndësia, pozita, ose shpërblimi që e ka ajo temë. Pastaj vinë regullat dhe ligjet, ose lojet, më thanë, këtu në këtë temë, pra, lojet e gjihadit. Edhe kur flasim për namazin, kemi lojet ndryshmet namazit që është, që ka farzë dhe ka nafile, edhe kohët e namazit, edhe regullat tjera, më thanë, kushtet, shtyllat. Gjithashtu edhe për temën e gjihadit nuk është më ndryshe, ka ajete që flasin për vlerën, rëndësinë, edhe që tregon, thot këtu autori, pra në ajetet shumëta, ka urdhër për gjihad, nëzitje, tregohet vlera, pra sqarohet vlera e ti, sqarohet vlera, plotësimi, shpërblimi i madh dhe shkallët e lartat njerëzve të ti, dhe më thënë njerëz që e zbatojnë këtë gjihadin, dhe më thënë si pas regullave që do të përmenden, ata që e zbatojnë gjihadin, dhe më thënë kanë vlerë, kanë, ata janë besimtarët e plotësuar, dhe më thënë i plotësohet, është imani tyre i plotësuar, kanë shpërblimet më dha shkallët larta, edhe përmenden frytet e bukura të gjihadit, që i sjellë edhe në dynja, edhe shpërblimet për në ahiret, u përmend shpërblimi, dhe më thënë frytet të mira, që i sjellë për muslimanët, edhe jetën e muslimanëve në dunja, edhe gjithashtu për përmirësimin e jetesës së njerëzve në përgjithësi. Do të thonë zbatimi i sakt i xhihadit me të gjitha llojet e tij, është që sjell fryte të këndshme dhe të mira për jetën edhe të muslimanëve, edhe jetën e të gjithë të tjerëve. Gjithashtu thotë në shumë ajete, gjithashtu ndalohet e kundërta, do të thonë ndalohet braktisja e gjihadit, edhe ose shpërfilja, mos përfilja e gjihadit, edhe sqarohet se ata që nuk e zbatojnë atë, kure kanë obligim, ata të cilët nuk e zbatojnë gjihadin, kure kanë obligim, kanë mangësi të mëdha, të më thonë mangësi në fejnë e tyre, edhe në imanin e tyre, edhe dënime, në dynja dhe në ahiret. Dhe gjithashtu kanë nxitje në Kur'an, në shumë ajete, për shpenzim edhe për dhënien e lëmoshave, zekatit dhe sadakave, edhe shpenzimeve tjera, do të thënë për t'i dhënë për në rrugën e Allahut, dhe ky shpenzim është xhihadi më i madh. Kanë përmendur dietarët këtë e nxjerrin se te ajetet ku përmendet lufta, një herë përmendet lufta me pasuri, pastaj me trup. Do të thënë wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Do të thonë këtë e gjeni te të gjitha ajetet që në fillim përmendet pasuria, që do të thonë se lufta me pasuri është xhihad më i madh sesa lufta fizike, do të thonë me marr pjesë me armatim edhe në betejë. Kjo është, do të thonë, çka mund thuhet për vlerën. Edhe ky është pra si udhëzim, e kemi përsëritur shumë herë. Ajo që përmendet në këtë libër është udhëzim,
Më thënë të një, kur t'i lexoni ajetet, shihni për vlerën dhe rëndësin e kësaj qështje. Pastaj, thot autori, rahmehullah. Gjihadi është dy lojesh. Loj i parë, gjihadi i thirjes në fenë islame dhe paralajmërimet për fetë e rreme. Ky lloj është obligim që kur ka filluar dërgimi i profetëve. Ky gjihad është obligim në secilën kohë, sipas asaj që i përshtatet kohës. Po. Allahu thot: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Thirr në rrugën e Zotit tënd me mençuri dhe këshill të bukur dhe diskuto me ata në mënyrën më të mirë. وجاهدهم بالتي وجاهدهم به جهادا كبيرا luftoj me të me Kur'anin fuqishëm, do të thon luftoj njerëzit e Sokotës dhe gënjeshtrës me Kur'an. Secili musliman e ka obligim individual që ta bëj atë që ka mundësi ose atë që di prej këtij lloji të xhihadit. Dietarët e kanë obligimin edhe më të madh, nga se ata e kanë armën e plotë dhe të vërtetë për këtë lloj xhihadi, e cila është dituria. Ajka, thelbi dhe shpirti i këtij xhihadi është qarimi i bukurive, veçorive dhe vlerave të fesë islame, duke e treguar realitetin e tij. Nëse kjo fe shpjegohet në këtë mënyrë dhe sqarohen bukuritë dhe vlerat e tij, atë e pranon çdo njeri i drejtë që e ka për qëllim njohjen e së vërtetës. Kjo njëkohësisht do të ishte edhe shtypje për gënjeshtarët dhe ateistët, të cilët dëshirojnë të shkojnë dritën fejnë e Allahut me gojen e tyre, por Allahu vetëm e përsos dritën e vetë, edhe si kur muahuesit të urejnë këtë gjë. Pastaj, krahasimi i besimeve, moraleve, vlerave dhe veprave të kësaj feje me të tjerat dhe të shfaqet dallimin e madh dhe të dukshëm që ekziston mes tyre. Pastaj, shfaqja dhe sqarimi i argumenteve të përgjithshme dhe të veçanta që e vërtetojnë profecinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe që tregojnë se libri të cilin ai e ka sjell edhe suneti i tij janë të vërteta. Pra, sqarimi i këtyre bazave sipas mundësive është xhihadi më i madh. Kjo është rruga më madhështore me të cilën Allahu i ka thirrur robërit e tij në fenë e tij. Kjo është rruga me të cilën Allahu e ka ngërkuar profetin e tij sallallahu alaihi wasallam dhe zëvendësit e tij. Po. Do të them këtu pra përmend autori rahimahullah se xhihadi është dy llojesh. Edhe ka qëllim dhe më thënë atë ndarjen e përgjithshme, sepse djetarët ndryshëm kanë tregu loje ma shumë, dhe më thënë, por që hynë të këto dy loje. Për që më thotë Imam Ibn al-Qayyim, rahimahullah, se gjihadi ka katër loje, ose katër kategori. Dhe më thënë, kategoria e parë që është lufta me vetë vetën, ose lufta me nefsin. Pra, se cilë njëri duhet të luftoj vetën e vetë, që ta mësoj të vërtetën, të më thënë përket, për mësim, për kërkimin e diturisë, kërkohet luftë. Se kërkimi i diturisë është një prej gjërave më të rënda për nefsin. Të më thënë që njeriu tjetë i rregullt, i vazhdueshëm, që ta ulë vetë vetën, të më thënë ta shtypë vetë vetën që t'ulet për para mësuesit. Kështë më radhë, të më thënë kërkon luftë, pa tjetër, gjihad, të madhë. Pastaj është dhe për këta Allahu subhanahu wa taala e ka përmendur xhihadin me këtë kuptim te ajeti walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Do thënë ata të cilët luftojnë për ne, pra luftojnë për hir të Allahut, dhe me e luftojnë veten. Pra nuk e mbarova, do thënë ka thënë Imam Ibn Qayyim te ky lloj lufta me vetveten është luftë për ta mësuar të vërtetën. Luftë për ta praktiku të vërtetën, për atë mësimin që e ka marrë njeriu, për ta zbatuar, dhe luftë për të thirrur në të, dhe luftë për qenë durimtar në këtë rrugë. Edhe këtu hin ky kuptim i ajetit, do të thonë walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Do të thonë ata të cilët luftojnë për hir të Allahut, do të thonë për ne, thot Allahu,
do t'i udhëzojmë në rrugët tona. Pastaj thot Imam Ibn Qayyim, kategoria e dytë është lufta kundër shejtanit. Lufta kundër shejtanit, pasi njeriu e ka gjithmonë armik shejtanin, si ka thënë Allahu subhanahu wa taala, inna shejtana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Do të thonë shejtani është armiku juaj. Prandaj llogariteni si armik, që do të thonë gjithmonë t'jeni në luftë me ta, nuk ka paqe me shejtanin. Edhe kjo nënkupton se njeriu duhet të jetë gjithmonë i kujdesshëm. Gjithmonë, do të thonë, në luftë, edhe i përgatitur në roje ose në sulm. Do të thonë patjetër në luftë vazhdueshme me shejtanin, se në momentin që ndalet, atëherë armiku hec përpara. Do të thonë në atë moment që ndalet roja ose humb roja edhe tërhiqet ushtria, me njëherë armiku përparon. Dhe sidomos kjo armiqësi me shejtanin, që është shejtani e ka dediku jetën e ti që ta devijoj njeriun. Do më thënë vetëm që ta qojë në zjarë. Nuk ka tjetër synim një jetë. Vetëm një synim. Vetëm për ta qu njeriun në zjarë. Dhe është shumë këmgullës. Ka thënë Allah subhanahu wa taala se ka thënë shejtani, pas historisë me Ademin a.s. Ka thënë, thumme la atien në humë. Min bejni ejdihim wa min khalfihim, wa an ejmanihim, wa an shemailihim, dhe më thënë, do t'ju afrojmë atyre, do t'i sulmoj, dhe më thënë ata, prej përpara, prej mbrapa, nga e djatha, nga e majta, dhe më thënë, nga cila, nga të gjitha anët. Nuk ka mundësi njëriu që të mendoj të ruhet vetëm nga njëna anë prej këti armiku, por duhet të di se nga gjitha anët. Kjo është edhe për anët vendore, dhe më thënë, nga gjitha anët i afrohet shejtani, por edhe nga gjitha aspektet, dhe më thënë, nga gjitha anët kuptimore, dhe më thënë, afrohet, sulmon në çështje, dhe më thënë, për ta penguar njeriu nga mësimi të vërtetës, sulmon duke sjell dyshime, sulmon duke sjell, duke i nxitur epshet, sulmon duke ja humbur njeriu, dhe më thënë, kurajon ose vendosmërinë, duke ja shtu përtacinë, kështu më ratë, dhe më thënë, nga të gjitha anët. Pra ky armik është sulmues, edhe ka thonë se kështu është, më thënë, gjithë jetën e ti, shejtani vetëm për këtë punon. Prandaj duhet ta llogarisë njeriu si armik, fet të khidhuhu aduan, dhe më thënë, llogariteni se e keni armik, edhe dijeni të thotë që gjithmonë duhet luftoni. Kurse shejtani ka thonë, thumme, la të gjidu e këthëra hum shakirin, dhe më thënë, pas kësaj lufte që do t'ua bëj, sulmeve që do t'ua bëj, nga gjitha anët, shumicën e tyre nuk do t'i gjesh falenderues. Edhe shumica, dhe më thënë, nuk do t'jenë që do t'a dhurojnë ty, o Zotë. Pra këtë premtim, dhe më thënë, ose këtë kërcnim, e ka dhënë shejtani mallkum. Dhe, kam thënë disa prej selefëve, kam thënë, ky armik që të she dhe ti nuk e she, më thënë, është shumë i fuqishëm. Do thëtë, pra armitësia ti është e fuqishëm, ose rëziku për ti, për qëllime është rëziku për ti. Kjo është e njohur edhe në luftrat, do më thënë, që i shohim një, ne, pra se cili armik mundohet të fshihet, më stashohe armiku, kure sulmon. Dhe gjendja jonë në këtë luft me shejtanin është gjithmonë, do më thënë që ajna she kurse ne nuk e shohim. Edhe ajna dëgjon, ne nuk e dëgjojmë direkt ato vezveset e ti, por vinë, dhe më thonë, pa e marrë vesh se janë prej shejtanit. Pra ndaj, kjo luft është luft e madhe, edhe përgatitja për të duhet jetë e fuqishme dhe duhet jetë e përhershme. Dhe më thonë, momentin që njeriu tërhiqet prej kësaj lufte, atëherë fillon të shkoj në humbje. Si ka thonë, Allahu subhanahu wa ta'ala, innehu jarakum hua wa kabiluhu min hajthu la taraunahum. Dhe më thonë, aj dhe populli ti ose kabilja ti ju shohin ju kur ju nuk i shihni. Dhe më thënë ata ju shohin, shejtani dhe ndihmësit e ti, ju shohin kurse ju nuk i shihni. Ka thënë Imam Ibn al-Qayyim, lloji i tretë i xhihadit ose kategoria e tretë është kategoria e thirrjes në islam. Do thënë kategoria e da'was. Më thënë, kjo është gjihadi madhë. Edhe këtë gjithashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala
e ka quajtur xhihadin më të madh. Pra në këtë ajet që e përmend këtu Imam Sa'di rahimahullah, wajahidhum bihi jihadan kabira, do të thon luftoi ata me xhihad të madh, luftoi ata me të, me Kur'an, do të thon pasi flitet për Kur'anin, luftoi me të me xhihadin e madh, do të thon xhihadi me lufta me sqarim dhe thirrje për në fenë Allahut është lufta më e madhe dhe më fuqishme. Prandaj kjo është rruga e besimtarit, ka thënë Allahu subhanahu wa taala, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ana wa man ittaba'ani ala basirati ana wa man ittaba'ani. Do të thonë thuaj, kjo është rruga ime. Kjo është rruga ime, do të thonë dy pika, mund të themi në gjuhë shqipe, që thras për tek Allahu me dituri të qartë, me besira, që do të thotë dituri e qartë që është si shikimi, si drita. Dhe kjo është rruga ime dhe atyre që më ndjekin mua. Do të thonë rruga e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe gjithë pejgamberëve dhe pasuesve të pejgamberëve është që të thrasin për tek Allahu me dituri të qartë dhe të sigurt. Dhe lloji i katërt ose kategoria e katërt ka thënë është xhihadi me trup dhe me armë. Do të thonë në secilën kategori ka disa lloje, pra edhe në kategorinë e tretë, që është xhihadi i thirrjes për në fenë Allahut, ka përmendur Imam Ibn Qayyim aty edhe që është xhihadi kundër munafikëve dhe të devijuarve ose devijuesve që janë në mesin e muslimanëve. Do të thonë kuptohet se ata nuk luftohen me armë, por luftohen me dituri dhe me sqarim, me refuzim të dyshimeve të tyre dhe të kotave që i sjellin, edhe këtë e përmend këtu autori rahimahullah. Dhe lufta kundër mosbesimtarve është gjithashtu duke i refuzuar sulmet e tyre, pra me dyshime kështu me radh. Dhe prandaj Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar, ka thënë ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Do thënë thirr në rrugën e Zotit tënd, thirr në rrugën e Allahut, pra thirr në Islam me urtësi, me këshilla të mira, të bukura dhe debato me ta në atë mënyrën që është më e bukura. Këtu kam thënë dietarët se janë përmendur llojet e davetit ose llojet e thirrjes në krahasim ose në raport me llojet e njerëzve. Do thënë ka njerëz që mjafton vetëm sjellja me urtësi ose përmendja e ndonjë gjëje me urtësi. Ka njerëz që nuk i mjafton kjo, duhet të këshillohen, edhe të flitet, edhe të nxiten. Edhe ka njerëz që nuk i mjafton as kjo, edhe me ata ka nevojë për debat dhe polemik. Domethënë në mënyrën më të mirë, dhe cila është ajo mënyra më e mirë? Domethënë që të jetë me dituri dhe me argument. Edhe me sjellje të mirë, kuptohet me jo me ofendime e kështu me radhë, por me sqarimin e argumenteve. Domethënë thirrje me urtësi, thirrje me këshilla të mira dhe thirrje me debat të mirë ose polemizim të mirë. Ky lloj xhihadit, domethënë është fardhu ain, pra obligim individual për secilin besimtar. Dhe obligimi i tij ka filluar me dërgimin e pejgamberit të parë dhe gjithmonë ka vazhduar te secili pejgamber. Domethënë ky lloj i xhihadit nuk hiqet obligimi prej askujt. Domethënë secili e ka obligim ta sqarojë të vërtetën, thrasën fenë Allahut, ti refuzoj të devijuarit edhe ata që sulmojnë të vërtetën e kështu me radhë. Pra thot, se cili musliman e ka obligim individual, fardh ain, do thot, që ta bëj atë që ka mundësi, ose atë që di prej këti lojt gjihadit. Dha që se cili ka mundësi të ndryshme, nuk janë të gjithë njësoj, por se cili e ka obligim të bëjë diçka, të kontribuojë në këtë drejtim. Dhe thot, dietarët e kanë obligimin më të madhë. Pra nga se ata e kanë armën e plotë dhe të vërtet për këtë lojë gjihadi, dhe cila është kjo armë, është dituria. Pra dietarët e kanë atë obligimin më të madhë
që vazhdojnë me këtë xhihad. Edhe kjo është gjithashtu, si thot Imam Ibn al-Qayyim, kjo është xhihadi i të përzgjedhurve, në thënë të njerëzve më të mirë. Si dhe mos xhihadi i refuzimeve të dyshimeve, atë kanë mundësi të bëjnë djetartë. Edhe e bëjnë njerëz me të vërtet shumë të zgjedhur dhe të rallë. Kurse lloje të tjera, do të thënë, ka mundësi secili t'i bëjë. Dhe thot ai ka thelbi dhe shpirti i këtij xhihadi është sqarimi i bukurive, veçorive dhe vlerave të fesë islame. Pra të tregohet njerëzve se të tregohet njerëzve realiteti i islamit. Realiteti siç është në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe siç e kanë zbatuar sahabët dhe pasuesit e sahabëve. Më thënë, të tregohet edhe me fjalë, edhe me vejpër. Pra njeriu duhet të di se gjithmonë është në këtë gjihad. Më thënë, të tregoj njerëzve qka është realiteti islamit dhe cilat janë ato bukurit islamit, vlerat edhe veçorit, duke treguar realitetin e ti. Pra, si kam thënë disa predjetarve, kam thënë Sheikh Ibn Baz, edhe përmendit gjithashtu se ka thënë Sheikh Al-Albani, dhe në sigur të sjarohet realiteti islamit si që duhet, dhe të shifëshe se të mosbesimtarë dhe të hynë në islam me shumicë, grupe e grupe, popuj e popuj. Dhe më thonë dhe të hynë në islam nëse u sjarohet islami në mënyrën e sakt. Për këtë shkak, ne shohim se si bëhet propaganda dhe lufta ose kundër gjihadi, dhe më thonë, prej armiqve të islamit, vetëm mos duket islami i vërtetë. Vetëm mos arri, më thënë, islami i sakt të njerëzit. Se në qovë se arrin, atëherë, më thënë, njerëzit hynë, pasi islami është fejat të cilën e ka zbritur Allahu subhanahu wa taala, krijuesi i njeriu dhe krijuesi i gjithësisë. Më thënë, prandaj, pasi e ka zbritur Allahu, është i përshtatshëm për secilin njeri. Më thënë, është i përshtatshëm me natyren njerëzore, edhe për burrat, edhe për gratë, edhe për secilën kategoritë njerëzve, edhe për secilën shoqëri, secilin vend, edhe për secilën kohë deri në ditën e gjykimit. Nuk është Islami i veçantë për arabin ose për Shqipërinë ose për ndonjë vend caktuar, por është i përshtatshëm për secilin njeri, edhe për secilën shoqëri. Dhe për këtë shkak, kur ti tregohet, kur tregohet Islami i sakt, do të thonë, po nëse u paraqitet njerëzve Islam me pamje të shtrembrum, me imazh të prishur, pa tjetër se njerëzit e refuzojnë. Pra e refuzojnë batilin, por duke mendu se është Islami. Kurse, kur ta njohen Islamin e sakt, nuk ka mundësi ta refuzojnë ndonjë logjik e pastër njerëzore, që nuk i pason epshet. Si ka thonë, nëse kjo fe shpjegohet në këtë mënyrë dhe sqarohen bukuritë dhe vlerat e ti, ata e pranon çdo njeri i drejtë që e ka për qëllim njohjen e së vërtetës. Do të thonë secili që do të arrijë Zoti subhanahu wa taala, patjetër se do ta pranoj. Por ai njeri që do ta largojë secilin udhëzim vetëm që ti pasojë epshet e veta, ai nuk e pranon. Thot kjo njëkohësisht do të ishte edhe shtypje për gënjeshtarët dhe ateistët. Do të thonë sqarimi, njëherë vetëm sqarimi i islamit është refuzim për se cilin njeri të batilit, se cili që sjell dhe një gënjeshtër ose shtrembrim të islamit, kur të sqarohet realiteti që del nga libri Allahut dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kjo është luftë kundër devijimit. Do të thonë, atëherë gjitha këta grupet, sektet, lëvizjet që e paraqesin islamin me tjetër pamje, nuk do të kishin pas mundësi ndikojnë atë shumë të muslimant, nëse muslimanët e kishin mësu me të vërtet islamin e sakt. Edhe nuk do të kishin pasur mundësi gjithashtu edhe t'i pengojnë edhe tjetë, nëse të gjithë muslimanët e shfaqin islamin e sakt. Pra, kjo dhe t'ishte shtypje për ata që të cilët dëshirojnë të ashuajnë fejnë e Allahut, dritën e Allahut. Se ka thonë Allahu, juriduna an yutfi'u nur Allahi bi afwahihim. Do të thonë, duan ta shuhen, ta fikin dritën e Allahut me gojet e tyre. Do të thonë, kjo është me të vërtet lufta më e madhe. Edhe xhihadi më i madh i muslimanit, sqarimi i vërtetës, edhe lufta më e madhe e armiqve dhe kriminalëve, e mosbesimtarëve,
është në këtë aspekt. Në thënë, duan ta fikin dritën e Allahut me gojët e tyre. Se me armatim edhe me pasurije kështu me radhë, nuk mund ta fikin dritën e Allahut, nuk mund ta zhdukin fejnë e Allahut. Mirë po, mund t'i dobësojnë muslimant kur sjellin dyshime edhe devijime dhe kështu me radhë. Prandaj, ata të cilët i kanë luftu vendet e muslimanve në kone kolonizimit e kështu me radhë, edhe në kohë të tjera, thënë, i kanë përkrahur devijimet, kanë përkrahur sufit edhe grupe tjera, dhe në kohën tonë përkrahen sufit, dervish, dhe më thënë, edhe përkrahen khavarijt. Dhe më thënë, vetëm që ta fikin dritën Allahut me gojët e tyre. Dhe më thënë, duke folë kundër islamit, duke paracit islamin si të egër, ose si prapambeturi, edhe, dhe më thënë, ato që bëjnë sufit me devimet bestytnit e tyre, dhe më thënë që janë, është në realitet avurimi tjetër kujt përveç Allahut, dhe nuk është islam ajo që e bëjnë ata. Pra Allahu ka thënë, juridune e njutfi u nur Allahi bi efuahim. Nuk ka në jet, nuk ka në Kur'an dhe një jet që thotë, duan të afikin dritën e Allahut me armët e tyre, për me gojët e tyre, dhe më thënë me dyshime dhe duke folë kundër islamit. Veja, dhe Allahu illa e njutim me nurahu. Mirë për Allahu nuk pranon përvec se që ta plotsohi fejnë e ti, ose dritën e ti, vële u këri hel kafirun, edhe pse kete u rejnë mëzbesimtartë. Pra e vërteta gjithmonë është plotsu njëherë kur ga ardhë për nga meri sallallahu anhi ve sellem, pra kjo ajet ka qenë premtim që derin vdekjen e për nga meri sallallahu anhi ve sellem është plotsu kjo dritë që ka sjellë Allahu subhanahu wa taala. Edhe janë plotsu, dhe më thënë, është plotsu dituria për ta, janë plotsu normat e kështu me radhë, kurse pas vdekjes për nga meri sallallahu anhi ve sellem ka vazhdu të plotsohet në aspektin e përhapjes në tokë, edhe, dhe më thënë, lëshimit e rënjve dhe zënje vend në tokë. Dhe më thënë, gjithmonë islami vetëm është plotsu. Por, kur muslimanët janë largu nga islami i sakt, atëherë janë dobësuar. Por, si dhe qoftë edhe në kitë kohë, edhe në secilën kohë, nuk ka mundësi përvec se e vërteta të plotsohet dhe të ngrihet. Edhe nuk ka mundësi ndryshe përvec se e kota të shkatrohet edhe të zhduket. Pra kjo është njëherë një lloj ose një pjesë e thirrjes për në islam. Sqarimi i bukurive të islamit, edhe sqarimi i vlerave të islamit, dhe me ketë gjithashtu njëkohësisht edhe refuzohen njerëz të batilit dhe mosbesimtarë. Pastaj ka thonë tjetri lloj i këtij xhihadi, që është thirrje në fenë Allahut, dhe në pastaj krahasimi i besimeve, moraleve, vlerave dhe veprave të kësaj feje me të tjerat. Kjo është faza e dytë ose mënyra e dytë e thirrjes në fenë Allahut, duke u tregu mosbesimtar. Qoftë edhe nëse flet me një mosbesimtar, me krishter ose çifut ose ateist ose në një fe tjetër, është mirë, do të thënë që të përmendet krahasimi i asaj që ai e ka me atë që gjendet në islam, i mënyrës besimit që e ka ai krishteri për shembull, me atë që gjendet në besimin e pastër islam për Allahun subhanahu wa taala dhe për melaiket dhe për pejgamberët edhe për librat e Allahut gjithashtu, edhe atë që gjendet në islam edhe për sahabët, edhe atë që gjendet në islam edhe në lidhje me shejtanin, do të thënë duhet të tregohet krahasimi se si besojnë ata për këto çështje dhe si është në islam, si është adhurimi në islam në krahasim me fe tjera, edhe si është morali i islamit, dhe si janë veprat në islam, do të thënë në krahasim me veprat dhe moralet dhe vlerat që ka, atë vlerat perëndimore. Do thënë çfarë vlerat, çka shohim prej vlerave të tyre? Vlera të turpit edhe budallallëkut. Sidomos këto ndodhitë e fundit. Më thënë, çka ka vlerë të ata? Vlerë ka vetëm prishja dhe devijimi. Edhe prishja e moralit. Kjo ka vlerë edhe mbrohet. Kurse, kur të tregojnë vlerat e vërteta, vlerat e familjes, vlerat e burit, vlerat e gruas, gjithashtu mbrojtja e gruas,
Ato janë vlerat luftuara. Të ata që thonë se janë vlera, si thonë ata, judeo-kristiane. Më thënë, asë kjo nuk është e vërtet, mirë po si do qoftë, njeriu me dituri dhe kur thret për në fejnë Allahu, duhet t'i bëj këto krasime, edhe muslimant për vete, ta kemë parasysh, ta din këtë dalim dhe këtë dhunti që va ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, kur t'i krasojnë gjendjet e popujve të ndryshëm me realitetin që gjendet në islam, më thënë edhe muslimani përforcohet, mirë po, gjithashtu edhe kur i thret të tjertë, va të regon këto krasime, edhe thot, kjo nëse ishte bërë kjo krasim, do të shfaqë të dalimin e madhë dhe të dukshëm që egziston mes tyre, dhe më thënë mes islamit dhe fejve të tjera. Pastaj tjetër metode thirjes, ose tjetër rrug e thirjes për në fejnë Allahut, ka thënë shfaqja dhe sqarimi argumenteve të përgjithshme dhe të veçanta. Gjithashtu argumentim për vërtetësinë e Kuranit, vërtetësinë e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, që e vërtetojnë profecinë e Muhamedit sallallahu alejhi wasallam dhe që tregojnë se libri të cilin ai e ka sjell dhe suneti i tij janë të vërteta. Edhe kjo u sqarohet me dituri. Do të thonë usjarohet me dituri dhe si pas asaj që është shpjeguar në Kur'an dhe në sunet për argumentet për vërtetësin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe vërtetësin e librit që e ka sjella nga Allahu, që është Kur'ani. Dhe me analizë të asaj në çka thret libri Allahu dhe në çka thret pejgamberi Allahu, Muhammedi sallallahu alejhi wasallam, e kështu me radhë. Pra ka thonë, autori, sqarimi i këtyre bazave si pas mundësive, është gjihadi ma i madhë. Pra, kësë sqarim, shpjegim dhe thirje në këtë rrugë, është gjihadi ma i madhë. Kjo është rruga më madhështore me të cilën Allahu i ka thiru robrit e ti në fejnë e ti. Kjo është rruga me të cilën Allahu e ka ngarkuar profetin e ti, sallallahu aleyhi wa sallem, dhe zvendësit e ti. Që janë? Kusë janë? Djetartë. Më thënë, zvendësit e pejgamberëve që ata të cilët kanë dituri. Do të thonë, ky është obligim i pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, ka qenë obligim dhe vazhdon të jetë obligim i zvendësve të tij që janë dietarët. Edhe secili, siç tham, duke marrë prej dietarëve, edhe duke përhapur këtë dituri. Po. Lloji i dytë, xhihadi me dorë dhe me armë. Ky gjihad është obligim kolektiv, fard kifaje, që do të thotë nëse ato e bën një njeri ose një grup tjetër, me se mjafton dhe plotësohet kërkesa, atëherë të tjerëve u hiqet obligimi, por nëse ato nuk e bën askush, atëherë të gjithë marrin mëkat. Ky gjihad pra është obligim kolektiv për luftë kundër mosbesimtarëve që i luftojnë muslimanët. Mund të jetë edhe obligim individual, si në rastet kur njeriu është i pranishëm në vetë betejën, kur vendi sulmohet nga armiku dhe kur priesi pushtetari i kërkon që të dalë në luftë, siç përmendet në ajet ku tekstualisht tregohet obligimi dhe individualizimi i obligimit. Gjihadi me dorë. Tamam. Do thot tani lloji i dytë i xhihadit që te ibn Imam Ibn al-Qayyim tham është lloji i katërt, pra ose kategoria e katërt. Pasi përfundon njeriu me xhihad me veten, pastaj xhihad kundër shejtanit, pastaj xhihadi i thirrjes, pastaj xhihadi domethënë me armë dhe me trup. Ky xhihad është obligim kolektiv, fard kifaj. Fard i thuhet wajib ala al-kifaya ose fard kifai. Që do thotë pra që e kanë obligim në përgjithësi muslimant. Nëse e zbatojnë një grup që është i mjaftueshëm, atëherë u largohet obligimi ose mëkati të tjerëve. Nëse nuk e bën askush, atëherë kanë mëkat të gjithë. Për ata kundër mosbesimtarëve që i luftojnë muslimanët. Do të thënë xhihadi është obligim, bëhet kundër mosbesimtarëve të cilët luftojnë kundër muslimanëve. Përndryshe, si do të përmendet më vonë, do të thonë lejohet edhe paqja, edhe marrveshja,
edhe bashkëpunimi me mos besimtarët në disa çështje. Pra këto janë të lejuara, por ata të cilët luftojnë kundër muslimanëve, do thënë ata është obligim të luftohen. Edhe gjithashtu kjo që do të thënë që xhihadi nuk është obligim për secilin njeri, për secilin musliman, kanë thënë dietar, do thënë për këtë nuk ka dyshim. Edhe kurse në kohën tonë, do thënë ka njerëz, këto njerëz të devijimit, prej havarizve dhe njerëzve të tekfirit, e bëjnë sigur është obligim për secilin musliman. Edhe kjo nuk ka bazë në argumentet e fesë dhe nuk ka bazë në librat e fikut. Dhe kanë thënë dietarët se argument për këtë që xhihadi është fard kifai, është një prej argumenteve është kjo ajet ku ka thënë Allahu la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina ghayri ulid-darari wal-mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Do të thënë nuk barazohen, nuk janë të njëjtë ata që rrinë prej besimtarëve që s'kan arsye, nuk janë barabart me ata që luftojnë rrugën e Allahut me pasurin dhe me veten e tyre. Ka thënë faddalallahu al-mujahidin bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idin daraja, do të thënë Allahu i ka mbivlerësuar me një grad ata që luftojnë rrugën e Allahut me pasuri dhe me veten e tyre, i ka mbivlerësuar një grad përmi ata që rrinë, që nuk luftojnë. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, dhe të gjithëve Allahu ka premtuar të mirën, do të thënë xhenetin. Do thotë se nuk janë mëkatar ata, pra kjo do thotë që nuk është obligim individual për secilin. Fard ain nuk është për secilin, por është fard kifai. Është obligim i përgjithshëm, obligim kolektiv, dhe nëse nuk e kryen askush, atëherë e marrin mëkatin të gjithë. Pra vjen armiku edhe sulmon vendin e muslimanëve dhe askush nuk lëviz për këta, atëherë të gjithë kanë mëkat. Por ka thonë, mund të jetë edhe obligim individual, mund të jetë fard ain ndonjëherë xhihadi në disa raste. Disa prej tyre janë kur njeriu është i pranishëm në vetë betejë. Do të thonë tani ka filluar lufta, edhe është aty në fush betejë, aty e ka obligim që ta vazhdoj luftën. Do të thonë është fard ain. Edhe se ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Wa man yatawalla yawma idhin duburahu", do të thonë kush e kthen shpinën atë ditë, do të thonë largohet prej luftës, illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'atin, do të thonë përveç nëse është prej taktikës luftës, si tërheqje, do të thonë për sulm tjetër, ose për të shkuar te një grup tjetër, do të thonë largohet nga kjo fush betejë, sepse ka nevojë të shkojë në fush betejën tjetër ku luftojnë një grup tjetër që janë dobësuar, do të thonë kanë nevojë për përforcim. Pra në këtë rast nuk ka mëkat, mirë po ai që hik nga lufta, ka thënë faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Do të thonë ai ka fituar zemrimin e Allahut. Edhe gjithashtu pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë te një prej 7 mëkateve më të rënda është, ose 7 mëkatet më të mëdha, njëri prej tyre është ikja nga fush betejë. Atëherë do të thotë bëhet obligim individual. Nuk ka mundësi në atë moment fillon lufta, edhe disa tikin edhe të thonë nuk e kam, do të thonë ka disa që janë duke luftu edhe nuk është fard ain. Atëherë bëhet fard ain. Gjithashtu thotë kur vendi sulmohet nga armiku, do të thonë kur njeriu është në vend, muslimani është në vendin e vet, edhe tani kanë ardhur këtu armiqt, atëherë është obligim që të mbrohet ai vend. Po ashtu, ka thonë, kur prisi, i kërkon që të dalë në luftë. Nëse pushtetari e urdhëron, dikon me emër, ose si kanë thonë, ndë një grupë, të më thonë, me profesion, për shembul, ose ndë një kategorit moshës, ose diçka, të më thonë, nëse hynë në thirjen e pushtetarit, atëherë është obligim individual. Edhe, si ka thonë Allahu subhanahu wa taala, ja e juhel ledhina amenu, ma lekum idha kile lekum unfiru fi sabilillahi, tha kaltum ila l'ardh. Dhe më thënë, o ju që keni besuar, si është puna me ju, që kur ju thuhet, dilni në rrugë të Allahut, ju rëndoheni për toke. Edhe, vazhdo në jeti, dhe më thënë, që të regon se
mos përgjigja e thirrjes pushtetarit për luftë është prej mëkateve të mëdha. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wa idha stunfirtum fanfiru", dhe kur t'ju kërkohet që dilni, atëherë dilni. Do të thonë kur kërkon pushtetari. Kjo nuk është çështje domthonë që mund ta bëjë secili, i kujtohet dikujt edhe thot muslimanëve, unë e kam vendosur me bëhet xhihad, edhe kush nuk më përgjigjet, domethënë është mëkatar. Nuk ka diçka të tillë në islam, nuk ka anarki dhe budallallëqe në islam, po ka autoritete kompetente për secilën çështje, edhe ata vendosin për luftën ose për paqen ose për këto çështje, domethënë që vendoset në nivel të shtetit. Dhe nëse pra nëse kërkon pushtetari, atëherë bëhet obligim për atë njeri që e ka thirë pushtetari. Po, thotë si që përmendet në ajet, ku tekstualisht të regohet obligimi dhe individualizimi i obligimit. Pra, gjitha këto janë të sqaruara në librin Allahut, edhe sqarimi më tejshëm ose detajeve tjera është në sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Po. Gjihadi me dorë dhe me armë varet nga dobija. Kjo mësohet nga suneti i profetit sallallahu aleyhi wa sallam, i cili ka lidhur paqe dhe armë pushim në rastet kur kjo ka qenë më e dobishme dhe ka bërë luft në rastet kur lufta ka qenë më e dobishme. Muslimanët e kanë për detyrë të ndjekin udhëzimin e tij, të konsultohen mes vete për çështjet e tyre dhe në secilën kohë ta bëjnë atë që është më e dobishme dhe më e përshtatshme. Do thotë shohim Kur'an kemi nxitje për luftë, do të thonë për të luftuar në rrugën e Allahut. Dhe e shikojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam se nuk ka luftuar çdo herë me mosbesimtarët. Kurse dim që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka vepruar dhe ka folur vetëm me shpallje. Ka thënë Allahu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Do të thonë ai nuk flet nga mendja e vet, por ajo që flet është shpallje që i shpallet. Dhe ka thënë Aisha radhiyallahu anha kana khuluquhu al-Qur'an. Do thonë kur e kanë pyetur si ka qenë morali i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ka thënë morali i tij ka qenë Kurani. Do thonë ajo që është në Kur'an e shohim në veprat e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Ose atë që e shohim në veprat e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, atë gjejmë në Kur'an. Prandaj dhe gjithashtu suneti është sqarim për Kur'anin, se ka thënë Allahu, "Wa nunazzilu min al-Qur'an", do të thonë "Wa anzalna 'alayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim", do të thonë kemi shpallur ty Kur'anin që t'u sqarosh njerëzve atë që u shpallet. Do thonë Allahu e ka dërguar Kur'anin dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e ka sqaruar. I ka ardhur pejgamberit sallallahu alejhi wasallam Kur'ani dhe ai e ka shpjeguar me fjalë dhe me vepra. Dhe ky xhihad për cilën folëm, që mund të jetë fard kifaj, edhe mund të jetë fard ain në raste të caktuara, pra nuk do të thonë se duhet mos ndalet asnjëherë. Edhe ky është një kuptim i gabuar i njerëzve të devijimit. Sidomos në kohën tonë, ka pas edhe në kohë tjera, po në këtë kohë edhe argumentojnë me argumente që janë muteshabi. Se ju besoj e dini çka do thotë muteshabi, do thotë një argument që është i sakt, mirë po nuk e ka vendin, nuk fletë për atë temë. Më thënë, si që është hadithi, el gjihadu madin ila jomil qiyame. Më thënë, gjihadi vazhdo në derin ditën e gjykimit. Ky hadith është për qëllim se liçmëria e xhihadit nuk ndërpritet asnjëherë. Nuk do të thonë se me do e mos duhet me pas luftë pa ndërprerje, që nga ardha e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam deri në ditën e gjykimit mos ndalet lufta. Kjo nuk ekziston në Islam. Por lufta është mjet i domosdoshëm. Edhe është në Islam mjeti i fundit. Do të thonë si ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, "Akhirul ilaji al-kay". Do të thonë shërimi i fundit është djegja. Pra kur nuk ka asnjë shërim për ndonjë smundje në trup njeriu, atëherë nuk ka rrugdalje tjetër e përdor djegjen ose në këtë kohën moderne në mjekësi amputim i thuhet, domethënë prerje. Ai është ilaçi i fundit. Edhe xhihadi është gjithashtu i tillë. Domethënë prandaj edhe për llojet e xhihadit kanë fol dietarët, nuk është vetëm të kësaj kohe, domethënë gjithmonë dietarët e umetit kanë folur. Edhe kanë thonë se atë, pra si që thamë, gjihadi i thirjes është gjihadi maj madhë, në basë të argumenteve. Kurse gjihadi me dorë dhe me armë, dhe më thamë, varet nga dobija. Dhe më thamë, qofë se ka dobi, ose nuk ka tjetër rrugë më të dobishme, atëherë,
përdoret kjo lloj i luftës. Edhe thotë kjo mësohet nga suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka lidhur paqe dhe armbushim në rastet kur kjo ka qenë më dobishme. Dhe ka bërë luftë në rastet kur lufta ka qenë më dobishme. Pra kjo ka qenë udhëzimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe muslimanët e kanë për detyrë ta ndjekin udhëzimin e tij. Të ecin sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jo të flasin me emocione, jo ne kanë marrë këtë, ne kanë marrë ato se i kanë shkel këto. Do thotë i kanë marrë edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mos besimtarët e kanë marrë qabën. Edhe nuk ka vend më të vlefshëm tokë se qabja. Edhe nuk ka xhami më të vlefshëm tokë se qabja. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam megjithatë ka lidh paqe me mushrikët që kanë qenë në Mekë. Edhe nuk ka një herë është largu prej atij vendi, nuk kanë pas luftë, derisa ka ardhur urdhri për luftë. Pastaj edhe më vonë, do të thonë, është e qartë në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ka bërë paqe me ata që e kanë pushtuar Mekën, edhe që e kanë pushtuar Qabën, edhe i kanë futur idhujt në Qabë, edhe i kanë ndaluar besimtarët që të hynë, do të thonë, të adhurojnë Allahun subhanahu wa taala në Qabë. Edhe ata i kanë përndjekur, i kanë persekutuar, i kanë dëmtuar musliman, i kanë vrarë muslimanët nëse kanë hyrë në Qabë, mushrikët. Edhe me ata ka lidh paqe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ka qenë më dobishme, ka lidhur ose paqe ose armpushim. Do të thonë varësisht prej situatës dhe dobive. Edhe ka bërë luftë kur ka qenë më dobishme. Pra prandaj thotë muslimanët kanë për detyrë ta ndjekin udhëzimin e tij, edhe të kenë mençuri, edhe të kenë kuptim. Do të thonë jo, më thonë që nuk lejo, nuk ban. Edhe ata që bëjnë paqe janë tradhtare, kanë shit këtë, kanë shit atë, kanë shit vendin, e kanë shit fein. Kurse i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu ka bërë paqe edhe ka bërë armpushim. Edhe nuk ka shitur asgjë, por e ka ngrit fein e Allahut subhanahu wa taala. Pra kanë obligim të ndjekin udhëzimin e tij, të konsultohen mes vete për çështjet e tyre, jo me marrë njëri një vendim, edhe një, do më thanë, me bo një avantur, edhe pastaj mi akuzu gjithë muslimantë pse nuk hinë edhe ata në avanturën e ti. Sepse ka shumë, do më thanë, shumica e muslimanve ose udhëheqësis muslimanve janë të menqur, edhe din se ku është dobija dhe ku është dami. Do më thanë, të pakten, nëse themi, si kur thonë ata se fejnë nuk e njohin, të pakten ato çështje të dunjas i din më mirë se sa shumë këtu avanturista. Prandaj, do të thon duhet të konsultohen mes vete, të bashkohen edhe të kenë, do të thot, marrveshje mes veti muslimanët, edhe në secilën kohë ta bëjnë atë që është më e dobishme dhe më e përshtatshme. Jo me bëu të kundër. Do të thon ka me të vërtet shumë dhe, gjithashtu edhe ta tillë që e bëjnë të kundërt në asaj që është më dobishme. Kur është më dobishme paqja dhe përforcimi i muslimanëve me dituri, me ekonomi, me ushtri, atëherë duan kur e shohin që kjo është më dobishme. Prandaj nuk është për tu habit pse me të vërtetë shumë edhe prej dietarëve edhe prej nxënësve dijes thonë që këta që deklarojnë xhihad edhe flasin për xhihadin edhe për ndihmën e muslimanëve, që ti mund të jenë, do të thënë, me shumë mundësi, janë armiqtë muslimanëve, edhe janë të infiltruar të muslimanët, do të thënë që mos e lënë asnjë dobi të muslimanëve. Thotë ka periudha kur e dobishme është që të ketë paqe, edhe të ketë përforcim të muslimanëve me dituri në fe, me dituri të dunjas, me praktikim të fes, me dituri të dunjas, me ekonomi, do të thënë, edhe me armatim. Mirë po, ata duhen pa tjetër të ndezin zjarin e luftës që mos mund t'i arrin këto muslimantë, që mbeten në gjysmë të rrugës edhe hargjohen, edhe ato që kanë fitu ndoshta deri në gjysmë të rrugës, do të thënë hargjohen, lufta i djeg të gjitha të mirat, jo vetëm njerëzit, edhe djeg edhe fen të shumë njerëz, do të thënë mbetet edhe njerëzit që nuk kanë mundësi as dëgjojnë diçka për fenë Allahut, as nuk ju kujtohet as namazi, as do më thënë asë një qështje kure kanë, pra gjendja e luftës është e rezikshme, gjithashtu edhe për fejnë e njëriut, si që është e rezikshme për jetën e ti edhe për pasurin e ti, edhe për nderin, edhe pastaj musliman detyrohen, shkojnë, strehohen të
qafirat të mos besimtarët. Edhe kjo duket shumë mirë edhe sukses këtyre avanturistëve. Do më thonë të bajnë atë që është me dobishme dhe me e përshtatshme për atë kohë. Allahu ka urdhëruar për sigurim të lajmeve dhe rrethanave në secilën çështje, e sidomos në çështjen e xhihadit. Ai ka urdhëruar që përgjegjësia e pushtetit, por edhe përgjegjësia e udhëheqjes dhe komandës së ushtrisë t'i lihen njerëzit më të përsosur dhe më kompetent për të. Për to, këto janë çështjet më të rëndësishme dhe më të mëdha, për të cilat urdhërohet të kihet besnikëri, amanet dhe t'u lihen përgjegjësitë njerëzve që janë më kompetent për to. Po. Dhe më thënë, këtë që fola, nuk përmende argument, se argumentet janë prej librit Allahut, prej sunetit për nga merit sallallahu alaihi wasallam, prej sirës së ti, prandaj duhet të mësojmë jetën e për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në Kur'an, ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Dhe më thënë, kur ju vjen një çështje, që ka të bëje me paqen ose luftën, do më thënë me sigurinë ose frikën, atëherë ata e përhapin dhe shpëndajnë. Do më thënë që këtu konteksti ajetit të regonë se kjo është gabim, që se cilit flase për çështjet e luftës dhe paqes, edhe se cilit hyje t'jape udhëzime dhe zgjidhje, do thotë pa qenë kompetent për të, pa i ditur të gjitha aspektet e ndodhijës e kështu me radhë. Prandaj ka thënë, vele ura duhu, ila walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Sigur këto çështjet i kishin kthyer te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe te udhëheqësia. Udhëheqësia që janë dietar dhe pushtetar. Domethënë u lihet atyre, jo secili të hyjë dhe të komentojë dhe të japë domethënë zgjidhje si kemi thënë ata generalet e kafeneve. Japin se cili e di strategjinë e luftës edhe se cili e di diplomacinë edhe politikën edhe ekonomi. Kur gjo nuk din, du më thënë. Por, prandaj, sikur t'ja kishin lanë atyre që janë udhëheqës, du më thënë, në medituri dhe ata që kanë pushtet. Ata mund vendosin, du më thënë. Atëherë, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Du më thënë, dhe ta kishin kuptuar, dhe ta kishin ditur sakt se si duhet në veprohet edhe qka duhet shpëndahet për lajmeve, kush? Ata që janë të theluar, dhe më thënë që i nxjerrin konkluzat e imta nga dodhit. Dhe më thënë edhe prej atyre Paris, prej udhëheqësis, dhe më thënë prej djetarve dhe pushtetarve, nuk është se cili, po ka njerës edhe më specializum, dhe më thënë prej atyre që janë kompetent. Edhe thot, Allahu e leula fadlullahi alejkum o rahmetuhu, let të ba'tumush shejtane illa kalila. Dhe sigur mësë ishte dhuntia Allahut, për ju dhe mëshira e tij, do ta kishit ndjekur shejtanin. Domethënë se mos pasimi i këtij ajetit, domethënë mos zbatimi i kësaj që folëm, domethënë është ndjekje e shejtanit. Illa qalilan, domethënë përveç pak njerëz ose në raste të rralla. Kjo është një çështje, pastaj kjo çështja tjetër që ka përmendur autori, rahimahullah, dhe më thënë se Allah në ka urdhruar për sigurimin e lajmeve dhe rrethanave në se cilën qështi. Pra në gjdo qështje, ka thënë Allahu, ja e juhe lëdhina amenu, in gja e kum fasi kum bine bein, fete bejenu, dhe më thënë nëse ju vjen një mëkatar me ndë një lajmë, atëherë stjarojeni ose verifikojeni atë lajmë dhe vërtëtohuni, në të usibu kaumen bi gjehale, dhe më thënë se mund të godit një ndë një popull, dhe një njeri, ose ndë një disa njerës, me ignorancë. Pastaj, fëtus bihu ala me faaltum në adimin. Pastaj, dhëtë bëheni pishmandë, më thonë, dhëtë juvi i keqë për atë që e keni vepruar. Pra duhet njerë verifikim, edhe me hecë nga dale. Kjo në se cilën qështje. Pra ka thonë, gjithashtu për nga mirë sallallahu alaihi wasallam, ka thonë ati që quhet Shajj Abdul Qais, i ka thënë, inë në kemri unë, fike khasletani ju hibbu humë Allah, dhe më thënë ti e njëri që i ke dy veçori të cilat i do Allahu, që janë butësia, ose maturia dhe mos nëzitimi. Më thënë, menquri, pra vepron me menquri dhe jo me nëzitim. Nëse cilën qështje është obligim të verifikohet, të verifikohet lajmi, të verifikohen rrethanat, të shihet mirë,
Dhe më thënë, qka ka sjell, cilat janë shkaqet, edhe qka sjell ky veprim, ose qka sjell ai veprimi tjetër. Pra në se cilën qështja, kemi obligim në fej. Dhe obligimi më i madh është në çështjet e xhihadit dhe udhëheqësisë. Pra të edhe kur caktohet dikush në udhëheqje, qoftë në udhëheqjen e përgjithshme, qoftë në disa disa fusha të udhëheqjes. Do të thënë edhe nëse cakton pushtetari dikon përgjegjës për mjekësinë për shembull, dikon përgjegjës për ekonominë, dikon përgjegjës për edukimin dhe shkollat, për xhamit, nëse cakton dikon imam e kështu me radhë. Pra, është i obliguar edhe më shumë, dhe më thënë që të ti verifikoj gjitha aspektet, edhe ti marë parasysh gjitha rrethanat, edhe njerëzit në përgjithësi. Si ka mundësi ashtu me shpall khalifet muslimanve, njeriun që asnjëherë nuk e ka njoft askush, dhe më thënë, edhe papritmas doli udhëheqësi xhihadit, Ebu Bekr el-Baghdadi ose tjetri ose kush është, edhe thanë se ka obligim se cili musliman. Kush nuk e pranon atë si khalife, është qafir. Më thënë, pa asnjë verifikim. Kush është, nga ka ardhë, ku është eduku, ku është mësu, cilat janë ato kontributet e ti për islamin. Kontributet e ti janë, dhe më thënë, bashkëpunimi me mosbesimtarët kunder islamit. Pra në çështjet e xhihadit edhe udhëheqësisë, edhe më shumë, Allahu, dhe më thënë, thamë kemi urdhrat përgjithshme për verifikim, edhe urdhrat veçanta për këto çështje. Ka thënë Allahu, ja e juha alladhina amanu, idha darabtum fi sabilillahi, fetebejjenu. Dhe më thënë, kur dilni, o ju që keni besuar, kur dilni për luft në rrugën e Allahut, verifikoni, mirë. Dhe më thënë, sqarojni çështjet, pra mos ndodhe diçka me paqartësi dhe me turr, dhe më thënë, me pamaturi. Po? I lartësuari ka thënë, ja e ju helledhina amenu, i dhe lekitum, fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun wa atiullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. O ju që keni besuar, kur të ndesheni me ndonjë forcë armike, qëndroni të patundur dhe përmendni shumë Allahun që të fitoni, binduni Allahut dhe të dërguarit të tij dhe mos u grindni ndërmjet jush, sepse do të humni guximin e do t'ju lërë fuqia. Bëhuni të durueshëm, se Allahu me të vërtet është me të durueshmit. Këto janë udhëzime dhe mësime të larta prej Allahut për robërit e tij. Nëse ata udhëzohen sipas këtyre mësimeve, atëherë të gjitha çështjet e tyre do të shkojnë në vend. Këto ajete në surën Anfal, do të thonë janë, kanë thënë shumë prej dietarëve, këta janë ajetet që i kanë përmbledhur të gjitha etikat e luftës. Do të thënë për muslimanët, ajete që duhet t'i kenë parasysh për atë se si duhet veproj muslimani gjatë luftës. Këto ajete që fillon me ja e juha alladhina amanu, o ju që keni besuar, idha laqitum fi'atan fathbutu. Do të thonë kur takoni një grup të armiqve, atëherë bëhuni të qëndrueshëm. Do thonë të paluhatshëm edhe pa frikë. Pra, si ka thënë Ibn Taymija, këto janë ajete që i tregojnë rregullat dhe etikën e luftës dhe trimërisë. Do thonë që duhet ta di muslimani në atë moment, duhet të jetë i paluhatshëm. Ta zëm ka mundësi me debat, siç kanë vepruar sahabët, kanë debatuar për në luftën e Uhudit, ata bëjnë në luftën të presin Medine, apo të dalin të presin armiqët për para, kanë pas mendime ndryshme. Mirë po kur është marë vendimi që me dalë, atëre kanë qenë të qëndrueshëm dhe të paluhatshëm. Nuk kanë, edhe kur ka, sidomos kur ka fillu lufta. Pra kur takoheni, bëhuni qëndrueshëm. Dhe tjetra çështje, wadhkurullaha kathiran, la'allakum tuflihun, dhe përmendeni Allahun shumë. Dhe në kjo është ajo që e sjellë trimrin dhe qëndrueshmërin dhe paluhatshmërin në luft. Përmendja e shumë të Allahut subhanahu wa ta'ala me dhikr dhe madhrim, edhe duke e përmendur Allahun me zemër, që është më rëndësishme. Dhe më thënë, edhe gjatë luftës, edhe jashtë luftës, që njeriu t'i ketë parasysh urdhrat e Allahut, edhe t'i zbatoj ato, t'i ketë parasysh ato që i ka ndaluar Allahu dhe të largohet, truhet prej tyre, pa marë parasysh është luft ose jashtë luftës. Pra kjo është dhikri me
zemër edhe me gojë, dhe më thënë shumë, edhe me gjymëtyrët. Pasta e ajeti tjetër ka thënë, wa ati'u Allaha wa rasulahu. Pra bindu një Allahut dhe të dërguarit ti. Në kjo është etika tjetër që është me rëndësi madhështore në luftë, që tjetë veprimi gjatë luftës, dhe më thëmë për qështjet e luftës, si pas asaj që është bindje ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe qështjet tjera që nuk kanë bëjnë drejt për drejt me luftën, dhe më thëmë aty mos ketë dhe më thëmë veprimet që janë shirkë, sepse aty shkatë humbë krejtësisht ndihma e Allahut, nëse i drejtojnë dikuj tjetër. Edhe, si ka mundësi, dhe më thënë ata që bëjnë shirkë edhe gjatë luftës, thrasin o Ali, o Hussein, o Filan, o, dhe më thënë i thrasin e Vliat, ose tjertë, dhe më thënë, si ka mundësi që të vijë atyre ndihme Allahut, kur i bëjnë shirkë Allahut, subhanahu wa ta'ala. Si ka mundësi, dhe më thënë, të vijë ndihme Allahut e ata që i shajnë gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët. Thët ku është kjo çështje wa ati'u Allaha wa rasulahu, do të thënë binduni Allahut dhe të dërguarit të tij. Pastaj tjetra është wala tanaza'u, do të thënë mosu grindni, mosu kundërshtoni luftë. Edhe kjo po ashtu që arrihet duke ndjekur Kur'anin dhe Sunetin, duke ju bindur Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe duke ja lënë çështjen atyre që janë kompetent, edhe duke hecur sipas urdhrave të pushtetarëve. Më thënë që mos ndodhë dhe përqarja, se, ka thënë Allahu, për ndryshe, dështoni, fetef shelu, dhe më thënë atëherë, dështoni, u atë dhe heberi hukum, edhe u humbë fuqia, ju humbë fryma. Dhe për këtë kanë thënë, nëse zgaboj po imam Ibn al-Qayyim, për këtë, këto ajete i komenton, dhe taje ka thënë se nuk janë mbledhur, edhe në fundin vetëm të lexojmë wasbiru inna allaha me as-sabirin, dhe bëhuni durimtar, se Allahu është me durimtarët, do të thonë durimi në këto çështje dhe në këto sprova. Pastaj edhe ajeti tjetër në vazhdim ku ka thënë Allahu wala takunu kal ladhina kharaju min diyarihim bataran wa ria'a an-nas, do të thonë mos u bëni si ata të cilët kanë dalë prej shtëpive të tyre, do të thonë për luftë, me mendjemadhësi dhe arrogancë dhe për sy e faqet njerëzve, të më thënë që ti shohin njerëzit, se për ndryshe nuk vjen fitoria, dhe thët, të ata njerëz që e bëjnë luftën për sy e faqësi. Dhe ka thënë imam Ibn al-Qayyim, lidhe me këto ajete, ka thënë, pra Allahu i ka urdhruar luftëtarët me këto 5 çështje, që nëse mblidhen këto 5 çështje, pra zbatohen këto 5 çështje të një grup, nuk ka mundësi mos fitoj ai grup. Edhe nëse janë pak dhe armiku është i shumtë. Do të thonë nëse i kanë këto 5 cilësi, patjetër se do të fitojnë. Do të thonë është njëri, pra thebet, fethbutu, do të thonë bëhuni të qëndrueshëm. Pastaj, do të thonë te çështja tjetër që e përmendëm, është përmendja shumët e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj, bindja ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, bashkimi dhe pajtueshmëria e mendimeve dhe veprimeve mes njerëzve. Dhe si që është kjo, duhet jetë, dhe më thënë, me bindja ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, me bindja ndaj pushtetarit. Për ndryshe, nëse nuk dëgjohet pushtetarit, ndodhë përçarja. Dhe thot imam Ibn al-Qayyim që përçarja në gjatë luftës, dhe më thënë, pa tjetër e siel dështimin dhe dobësimin, dhe përçarja është ushtri e fuqishme, me të cilët njerëzit e përçar e ndihmojnë armikun e tyre. Dhe më thënë, kjo është sigur me siel përforcim, dhe më thënë. Nuk ka përforcim matë madhë për armikun, sësa përçarja mes luftëtarve. Dhe ka thënë se kur bashkohen janë si ai grupi ose si tufa e shigjetave, më thënë ato nuk mund t'i thyej askush, por nëse ndahen një nga një, i thyen edhe mbeten, dhe më thënë, gjitha të thyera. Dhe ka thënë e pesta, që është, që i përmbledh gjitha këto dhe që i përfshin këto, është sabër, wasbiru,
do të thonë durimi, wasbiru inna Allahe me as-sabirin, pra bëhu një durimtar, se Allahu është me durimtarët. Dhe ka thonë, këto 5 çështje, në këto 5 shtylla, ndërtohet kupola e fitores. Dhe më thonë, me plotësimin e këtyre, atëherë mund ndërtohet fitoria mbi to, dhe kur të largohen këto 5, ose njëra prej tyre, atëherë, dhe më thonë, largohet fitoria aqë sa është largu diçka prej tyre. Dhe më thonë, nëse largohem një shtyll, ka mundësi një pjesë asaj kupolës fitores bije, ose mund, nëse largohen 2-3, mund bire gjitha, ose mbetet shumë pak. Dhe më thonë, prandaj duhet të adim se pa këto nuk ka fitore. Prandaj ka thonë, me që sahabët i kanë pas të gjitha këto cilësi, fitoria atyre ka qenë e pandalshme dhe pandërprerë. Dhe në sahabët, asnjerë nuk kanë humbur ndë një luftë, edhe me popuj të lojlojshëm, kanë luftu me popuj shumë të fuqishëm, me armatime që, si thuet ato armatime i kanë pa për herë të parë aty në fushbetej. Dhe më thënë, asë kanë ditë se egziston e loj i armës, mirë po, prapë nuk kanë humbur asnjëherë, sepse i kanë pas të plëcuara këto pes kushte. Kurse, tani, dhe më thënë, pasi kanë humbur disa prej këtyre shtyllave, atëherë, u kanë ndodhë muslimanve ajo që u kanë ndodhur. Thot, imam Ibn Qayyim, dhe më thënë, pra që ka mund të themi për këtë kohë. Po, pastaj, tjera udhëzime në lidhje me luftën, shpetë. I lartësuari gjithashtu thot, wa iddu lahum mas tata'tum min quwwah, përgatisni kundër tyre forcë për luftë sa të mundni. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, o besimtar, bëhuni syçel kundër armikut. Në këto ajete bën pjesë zbatimi i të gjitha shkaqeve, përdorimi i tërë fuqisë që është në dispozicion dhe kujdesin ndaj armikut. Të gjitha diturit politike kthehen në këto dy baza, përgatitja e fuqisë kundër armikut, aq sa ka mundësi dhe siç është e përshtatshme për vendin, kohën dhe situatën, dhe të qenët syqen ndaj kurtheve, tradhtive, mashtrimeve, metodave dhe rrugëve të armikut për të mbrojtur prej sherrit të tyre. E gjithë kjo duke u mbështetur në Allahun e lartësuar, siç ka urdhëruar Allahu. Po këto kush mund t'i bëjë? Edhe kush i di këto? Pa tjetër se dietartë, edhe njerës të specializimeve për këto qështje. Dëmë thënë, kush është taj që e di se qëfar loj armatimi duhet për kitë vend, ose për kitë armik, edhe si duhet tjetë pregaditja, sa duhet tjetë numri i ushtarve, si duhet ata tjenë pregaditur edhe të stërvitur, dhe qështjet e kurtheve, metodave të armiqve, rrugve të tyre. Dëmë thënë, këto pa tjetër dietartë e fesë dhe njerës të specialiteteve të ndryshme, specializimeve të ndryshme, dhe më thanë, për këto aspekte, për ekonomin, po ashtu për shkollimin, e tjera, e tjera. Dhe më thanë, Allah në ka urdhru, wa e iddu lehum me stëtatum min kuve. Dhe më thanë, pregaditunit kundër tyre, sa të keni mundësi. Dhe më thanë, me gjithë mundësin që e keni, gjithë gjë pregaditni. Edhe, kjo është një aspekt, pregaditja, edhe khudhu hidhrakum. Dhe më thanë, bahuni syqel dhe të kujdeshëm. Dhe më thënë që të dini mënyrat e luftës, se luftrat janë të lojlojshme, dhe më thënë të dukshme, të fshehta, me spionim, me futje të dyshimeve, si që thamë, dhe më thënë me depërtim të devijimeve në islam, dhe më thënë të muslimant, dhe më thënë duke deviju, duke shtrëmbu islamin, edhe këto i din djetartë e fesë, dhe i din ata që kanë pushtet, dhe më thënë që kanë autoritet dhe kanë kompetenca, edhe i din në më thëmë thelsit e qështjeve dhe gjerat e fsheta, në më thëmë që nuk i din shumica e njerëzve, edhe njerëz që kanë specializime në këto aspektet, në më thëmë ata duhet meren me këto qështje, kurse besimtartë me atë që i ka obligu Allah s.w.t. besimtartë e thjesht si ne, në më thëmë të meremi me mësimin e fes, me zbatimin e fes, dhe me bindje ndaj udhëheqësve të muslimanve. Po? Allahu ka gjitur për pranim dhe afrim të paqës nëse për këtë japin shenja armiqt. Paqa bëhet duke ju mbështetur Allahut dhe duke qenë syqel ndaj armikut. Nëse nuk duan paqe,
atëherë ehlul kitab luftohen deris sa të japin xhizjen duke qenë të nënshtruar dhe të përulur. Po, mirë, tani do të thënë fillon për çështjet e xhizjes edhe çështjet tjera që lidhen me xhihadin, sepse tham këtu normat e xhihadit dhe çka të bëjmë ata. Do të thënë norma tjera që lidhen me luftën edhe paqen, edhe për paqen, pra kush janë ata që vendosin kur bëhet paqja? Patjetër se në të gjitha këto duhet ta zbatojmë fjalën e Allahut që na ka urdhëruar që t'i kthejmë këto çështje te udhëheqësia, që janë dietar dhe pushtetar. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ta'allam 'ala al-'ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.